së regjia për të na treguar se si është situata tani derisa këtu në Kosovë diskutojmë disa prej pikave dalluese si është sot është e premte të dielën Shqipëria voton nga ajo që është parë në fushat gjithato tensione si është sot dhe çka diskutohet se mund ndodhë të dielën. Po, përshëndetje në fakt nga Tirana, është le të themi pak orë para heshtjes zgjedhore dhe vetëm disa orë dhe nga momenti kur do filloj procesi zyrtar i votimit në orën 7 ditën e diel. Dhe në këto orë të fundit, le të themi, aktualisht është duke bërë mitingu për mbylljes Partia Demokratike në qytetin e Elbasanit. Unë dëgjova me vëmendje në fakt edhe diskutimin aty në studio. Gjithashtu edhe Partia Socialiste po bën mitingjet e saj për mbylljes në qytetet e Vlorës dhe Durrësit. Dua të theksoj që janë dy qarqet ku kandidon dhe kryeministri Rama për deputet. Më pas Partia Demokratike do të ketë në mitingun e saj për mbylljes sigurisht në Tiranë pasi gjatë kësaj jave kryedemokrati Lulzim Basha ka bërë le të themi ato mitingjet përmbyllëse pothuajse në të 12 qarqet kryesore duke u ndalur edhe në qytete të vogla, siç ishin duke filluar që nga Saranda deri në Tropojë në fakt. Unë ndoqa edhe diskutimin siç thash dhe doja të ndalesha faktikisht në promo tensionet e 2-3 ditëve të fundit dhe nëse mund të jap një vlerësim para prak, pavarësisht se Kosova është një shtet shumë herë më i ri se sa Shqipëria deri në këtë pikë. Për zgjedhje ju japim mësim. Po, sigurisht, duhet ta pranojmë ne këtu në Tiranë që për çështjet e zgjedhjeve kemi shumë çka për të mësuar nga ju aty në Prishtinë, duke filluar që nga tensionet në gjatë fushatës, sidomos gjatë këtyre ditëve të fundit që janë rritur së tepërmi, por edhe mbetet për të parë dhe faktikisht ditën e diel që është dita më e rëndësishme, sigurisht shpresojmë të gjithë që të kalojë pa tensione dhe me qetësi, po gjasat nuk janë edhe aq le të themi shpresë mira nëse mund ta konsideroj të tillë. Okay. Është pak a shumë panoramë e 2-3 ditëve para se të shkojnë për të votuar, 2-3 ditëve të fundit. Okej, zotë Roza, shumë faleminderit për këtë ndërhyrje të panoramë pritje të së dielës, natyrisht ka shpresë, por jo bindje se mund shkojë gjithçka qetë. Faleminderit shumë, shihemi të dielën në Tiranë. Do jemi dhe ne atje, zotri Lauka, zotri Burzulli.